Prokuroria e Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar ka zbuluar indicie për manipulimin dhe përcaktimin e tenderave në Agjencinë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, pas hetimeve që fillimisht nisën për një skemë kontrabandë cigaresh në vitin 2023. Sipas dosjes hetimore, nga komunikimet e përgjuara mes biznesmenëve janë zbuluar materiale me interes që lidhen drejtpërdrejt me prokurimet publike të AKSHI-t. Në fokus janë vendosur procedura të shumta tenderimi, mes tyre dhe 20 ankesa të paraqitura nga biznesmeni Gerond Meçe. SPAK thekson se personat në hetim shfaqin shqetësim për praninë e kompanisë së lidhur me Meçe në garat e prokurimit, pasi ai kishte qenë më herët një nga përfituesit kryesorë të fondeve në këtë institucion. Një pjesë e konsiderueshme e këtyre tenderave rezultojnë me flamur të kuq ose të klasifikuar si sekret. Hetuesit dyshojnë se këto rrethana mund të lidhen edhe me faktin që Meçe nuk denoncoi menjëherë një episod pengmarrje, përmes të cilit pretendohet se iu bë presion për të tërhequr 20 ankesa për tendera të humbur. Ai foli vetëm pasi u thirr nga SPAK për të dëshmuar me 22 shtator 2025, ndonëse ngjarja kishte ndodhur rreth një muaj e gjysmë më herët. Në dosje, përmendet se biznesmeni kishte siguruar pamje filmike nga kamerat e sigurisë, por vendosi t'i dorëzonte ato vetëm kur u përball me hetimin. Sipas prokurorisë, ekziston dyshimi se ai ka mbledhur prova për t'i përdorur si mjet presioni apo shantazhi ndaj kundërshtarëve, me qëllim sigurimin e tenderave në favor të kompanisë së tij. Skandali doli në dritë nga komunikime të kryqëzuara mes personave të përfshirë edhe në hetime të tjera penale, ndërsa drejtuesi i Advance Business Solution nuk kishte bërë kallëzim të drejtpërdrejtë për ngjarjen. SPAK po verifikon tashmë qindra milionë euro kontrata publike, përfshirë edhe periudhën kur kjo kompani konsiderohej ndër përfituesit më të mëdhenj në AKSH. Hetimet vijojnë për të zbardhur nëse kemi të bëjmë me një skemë të strukturuar manipulimi të fondeve publike.